Në bazën e Butmirit, pranë Sarajevës do të bëhet dorëzimi komandës e oforit dhe udheqen do të amar General Major uh, lit, hungarez i Natos i cili ka paralajmëruar se situata mund të përshkallzohet në gjdo ko si që ndodhi në Kosovë. Reziku u shtarak është dytësor. Misioni Bashkimit Europian do të ndërhyjë vetëm nëse policia bëshnjake nuk mund të siguroj pacjen, por situata mund të përshkallzohet si që ndodhi edhe në Kosovë. Kjo është të arsua sepse forca ushtarake ndërkomtare cila duhet të jetë e, jet e panqme dhe e besueshme me një pengesë nëse është e nevojshme tha generali hungarez në një fjalim të mbajtur për nisjes për mision në Bosnjë-Hercegovinë. General Major Laszlo Stich ka kryer një sër e shushtarake në ushtrin hungareze për një kote gjatë, gjatë vite 1999, a ju caktua në shtabin kryesor të ushtris hungareze, ku shërbeo si oficer në pozicione në fushën e planifikimet të mbrojtjes. A i fitoi përvojën në mision si oficer operativ në qëndrën e përbashkët operacionale të Natos në Kosovë dhe zgjeroj një hurit e ti për planifikimin e forcave ndërkomtare në kuadrë të komandës alate të transformimit si shape në Belgjikë midis disë 2003 dhe 2006, pas këthimit në Hungaria, i përdori përvojën e ti ndërkomtare në planifikimin në Ministrinë e Mbrojtjes.